Shkodër tani me Teodor Gjergan. Teodor, ku ndodhesh? Dhe si është situata aty? Përshëndetje Bruna, ndodhem në qendër të qytetit të Shkodrës, në tre qendrat e votimit që ndodhen të vendosura në godinën e teatrit Migjeni, ku duhet të thënë që ka më shumë se 2 orë, të cilët duhet të thënë pjesëmarrja është shumë e ulët. Në këto momente, një pjesëmarrje e tillë raportohet jo vetëm në tre qendrat ku ndodhem tani, por edhe në të gjithë bashkinë e Shkodrës. Në fakt, një pjesëmarrje e cila është diku 10% më ulët në krahasim me sjelljet e vitit 2021. Ka lidhje me motin? Dalmi pak tu këtë pjesëmarrje. Ka lidhje me motin sot? Në fakt, Bruna duhet të thënë që kanë mbetur edhe disa orë për të përmbyllur ky proces, por siç kemi raportuar që nga mëngjesi, i gjithë territori i bashkisë së Shkodrës ka qenë i përfshirë nga rreshtet të shiut dhe një gjë tjetër duket se i ka penguar deri tani shkodranët që të votojnë. Dhe të paktën kjo duket një faktor natyror, pasi për të tjera duhet presim për të parë në orën e vim, nëse do të jetë kjo përqindja finale e pjesëmarrjes së votimeve në bashkinë së Shkodrës, por në komplet qarkun. Si gazetar që ja dhe pak të pjesëmarrjes, si gazetare që i ke ndjekur edhe në edhe më herët proceset zgjedhore. Janë këto zgjedhje me pjesëmarrjen më të ulët në Shkodër? Jo, në fakt, Bruna, nëse i referohemi dhe dhënave të cilat nuk janë totalisht të hedhura në sistem, pra edhe në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në aplikacion nuk janë të hedhura gjitha qendrat e votimit, nuk mund të themi që këto janë zgjedhjet me pjesëmarrjen më të ulët, pasi kemi pasur dhe zgjedhje vendore të cilat u zhvilluan vetëm me një kandidat në qytetin e Shkodrës, në rastin e Valdrin Pjetër, të cilat pjesëmarrja ishte shumë e ulët. Atëherë, nëse referohemi zgjedhjeve, atëherë padyshim që i bien tjetë deri në këto momente pjesëmarrja më ulët në votime. Nëse e krahasojmë me zgjedhjet e pjesëme vendore në fakt Bruna, e cila u zhvillua një vit më parë në qytetin e Shkodrës, deri në këto momente duket se janë 2 apo 3000 vota, të paktën sipas kalkulimeve në zyrat elektorale janë rreth 3000 vota më shumë në momentet që flasim në krahasim me zgjedhjet vendore të pjesshme në vitin 2021, por siç e thash, janë ende rezultatet të cilat nuk janë të gjitha të hedhura në databazet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Okay. Por ajo që mund të themi në fakt është që bashkia me pjesëmarrjen më të lartë në këto zgjedhje në qarkun e Shkodrës, bëhet fjalë për bashkinë e Fusharsit, e cila ka kaluar pjesëmarrjen edhe në PUK, është në momentet që flasim është 46.24%, apo e thënë ndryshe rreth 2160 votues, ndërsa edhe PUK-a ka pjesëmarrje mjaft të lartë krahasuar me bashkitë e tjera, bëhet fjalë për rreth 46.70% pjesëmarrje dhe rreth 3200 votues deri në këto momente. Më pas vjen Vaudes me 33.61%, Malcia Malle me 30.7% dhe Shkoda me pjesëmarrje më të ulët, siç e thamë edhe pak më parë, 27.25%. Mirë, shkurtimisht dhe problematikat, ai sa ke mundur të konstatosh apo të ke marrë si raportime, si informacione, konkretisht ku janë dhe çfarë? Vetmet problematikat të cilat mund të konstatojmë në qytetin e Shkodrës apo më saktë në qendrat e votimit të cilat ndodhen në zonat periferike mund të jenë votimet familjare, e cila pavarësisht se në shumë të rasteve janë këshilluar nga komisionerët dhe antarët e komisionit të votimit, sërish të nuk janë shmangur as këtë proces zgjedhor. Ndërsa sa i takon problematikave, duhet të thënë që qyteti Shkodrës dhe e gjithë qarku i Shkodrës ndoshta janë model për momentin për mënyrën se si janë zhvilluar këto zgjedhje, duke pasur parasysh edhe nëse e veçojmë problematikën që pat në fillim me identifikimin biometrik të zgjedhësve dhe në disa qendra në fakt është zhvilluar dhe manualisht një gjë e tillë, pra zgjedhësit janë regjistruar në mënyrë manuale dhe nuk është përdorur identifikimi biometrik i tyre. Por në total se takon incidenteve apo problematikave mes kampeve kundërshtare, mund të themi që në Shkodër janë zgjedhje të qeta dhe deri më tani nuk ka asnjë lloj problematike që mund të cënojë procesin. Identifikimit është një problem i konstatuar në shumë bashki, megjithatë është e rëndësishme që Shkodra deri tani është le të themi një model për sa i përket mënyrës se si ka vijuar procesi i votimit.